jemi gjithë bashk. Faleminderit për gjithë punën tuaj. Edhe ky sukses i këtij emisioni vjeni secili nga ju. Domethënë sa herë mendoj suksesin, mendoj portretin e secilit nga ju. Pa ju nuk do e bëja dot emisionin. Faleminderit edhe një herë. Edhe pas një sezon sa më parë. Hajde mos të shkojmë për të. Tengan, tengan, tengan.